Këtë të djelë besimtarët ortodoks kujtojnë mrekullinë e shërimit të të paralizuarit nga Zoti Krisht, si edhe të dhuratave të ndryshme të shpirtit të shenjtë që ekzistojnë brenda kishës. Ndërkohë që besimtari shijon dhuratat e ndryshme sipas hirit që i jepet secilit, duhet që këto dhurata të shpirtit të shenjtë të kultivohen dhe të vijnë në praktik. Gjithsesi ftohet të bëj punën dhe shërbesën e tij me gëzim dhe pa pretendë. Besimtarët ftohen të shtojnë dashurinë vëllazërore dhe të jenë të papërtueshëm në punë. Dashuria, nderimi, gëzimi, shpresa, mikpritja dhe bekimi duhet të jenë karakteristikat e të krishterit. Ndërsa në pjesën e ungjillit, Zoti Krisht shëron një të paralizuar kur pa besimin dhe shpresën e tyre. Me këtë mrekulli, ai tregon pushtetin që mund të falë mëkatet dhe të shërojë sëmundjet shpirtërore dhe trupore të atyre që i ofrohen atij me besim. Mesazhi kryesor që morën besimtarët këtë të diel është që çdo njeri duhet të shfrytëzojë në mënyrë pozitive dhuratat e Shpirtit të Shenjtë, duke ofruar dashuri pa interes dhe të besojnë me zemër e ndërgjegje në mrekullinë që Zoti mund të bëjë në jetën tonë.